fjalët e sekretarit Ban Ki-moon. Me lejon të shpreh bindjen time të palëkundur se roli i Kohëve të Bashkuara nuk ka qenë kurrë më përcaktues se sot. Jam besim plot se kur vim në Tiranë pas 4 vitesh për të nënshkruar deri në program të ri bashkëpunimit deri në vitin 2025, ju do të jeni në vend më të drejtë, më të qëndrueshëm dhe më të legal. Very hard over, I don't know, 18 months to try to put together a program that will accompany Albania, and we're really very grateful for all of your time this morning. We delivered almost $90 million worth of assistance from 2012 through 2016. It's impossible for me to do justice to all of the actions of various UN actors, but I think it's important to recognize that there are many of us and that we work together as a team. More than 50 national strategies and action plans have been reviewed and sources of data identified so that the government can monitor SDG progress. Later this year, we hope to support the production of an initial baseline report. So, four areas: governance, social cohesion, economic growth, and the environment. In total, we hope to deliver about $108 million, or a little over $20 million per year. The foundation of all of our work will be promoting gender equality and women's empowerment. We will find that in everything we do. And the four pillars of the new program, they are around the room, so you can go and visit them. Në qofë se ne kemi arritur me Bashkimin Evropian, me Komisionin e Venecës, me Qeverinë Amerikane, për të prodhuar një dokument solid, si që janë ndryshimi kushtetuese dhe paketa ligjore implementuese për reformën e drejtësisë, besoj se ne mund të punojmë me agjencinë të OKB-s për të jetësuar konceptin e drejtësisë një koncept qeverisës, për një qeverisje më të mirë, për institucione më të forta dhe më solide, dhe për institucione më të përgjegjshme ndaj qytetarëve.